Ok, rikthehemi në studio për një temë që na e dojmë fort. Për një temë që prek ata që na i dojmë mas shumë ti edhe që për dit jemi me mend të ta. Janë ata fëmijë të jashtëzakonshëm, shumë të fort, janë ata prindë të buzëqeshur pavarësisht sfidës në pediatri, ma konkretisht në onkologjinë e fëmijëve. Aty është një staf i jashtëzakonshëm i mjekëve, i infermierëve, të buzëqeshur, aty ku lutjet bëhen me zë. Për dit. Dhe të ata fëmijë është dikush që i viziton çdo vit, vazhdimisht, dhe në një formë krejt të ndryshe. Klubi Alpin Prishtina dhe Care for Kosovo Kids, edhe këtë vit, e kanë aktivitetin e alpinizmit urban në ndërtesën e pediatrisë në QKUK, dikur si Batmani e dikur si Spider-Mani, me mua në studio nga Klubi Alpin Prishtina, Arbenita Pajaziti. Mirë se na erdhe, më e mirë. Mirë se u gjeta, kënaqësime që jeni në studio edhe urën qetha prej kësaj hyrjes që e bëre këti aktiviteti. Kush e pat idenë i pari që me bo këtë aktivitet, Arbenita? Kush, me siguri jeni mbledhe dhe keni diskutu që apo bëni, po kush ke ai pari që ta përshkojmë të fëmit me leukimi? Se ju keni prejkë aty, ku vetëm ata që e vizitojnë atë vend, e dinë sa shumë ka nevoj. Ka nevoj për me i hutu, jo për shpia, jo për pare, veç me i hutu prej dhimbjes, mërzis, mungesës shpresës ka një herë në ato korridore. E me i hutu me një lodër, a diçka është bajki, aktiviteti madh edhe i rëndësishëm për ta. Atëre, kjo është viti 4 që Klubi Alpin Prishtina, së bashku me Care for Kosovo Kids, organizon këtë aktivitet lëshimit me litartë superheronjëve në klinikën e pediatrisë. Mendoj që për mu është viti 3 që më marë pjesë, mendoj që ideator të këti aktiviteti janë është Nazmi Hasan Rama nga Klubi Alpin Prishtina dhe Floriona Bajrami nga Care for Kosovo Kids, cilit përshëndas shumë. Dhe klinika e pediatrisë normalisht, sepse pa aprovimin e klinikës pediatrisë, më siguri që në kjo aktivitet në duhet jeti kishtë të qeni mundur, sepse në fillim, në vitin e parë, ne jemi lëshu, sepse ka qenë klinika pediatrisë ma e vjetë, objekti vjetër, po dhe ne jemi lëshu direkt të gjamat ku janë qenë shtrirë fëmijë. Do me thonë, aktiviteti ka fillu para 4 vjetë, ta që do vit, klubit Alpin Prishtina, për këtë aktivitet, ju kanë bashkan gjitë së pare vullnetartë, tri, sepse ne gjithë jemi vullnetar, që kemi bashkan gjithë Klubit Alpin Prishtina dhe Care for Kosovo Kids me jetësu këtë aktivitet. Këtë vit jemi 24 vit, do shta edhe ma shumë, që do lëshohemi, po gjithë vit rritet numri i vullnetarve që lajmërohen për me ndihmu këtë aktivitet dhe rritet numri i donatorve, sepse qëllimi i këti aktiviteti, fillimisht është normal mi argëtu ata fëmi, sepse tash në fund vit gjithë ka organizohen aktivitete për mjaqë gëtu fëmijë, qendra tregtare në shesh në përshkolla, dhe këta fëmijë nuk kanë mundësi me përjetu magjinë e festave të fundvitit, sepse janë të shtrirë në klinikë, kështu që vizita që këta superheronjë ju bëjnë këtyre fëmijëve në klinikë është me i argëtu sa do pak dhe që dhe ata me përjetu këtë magjinë e festave të fundvitit. Këtë aktivitet, fillimisht e kam bështet Banka Ekonomike e Kosovës, e cila aktivitetin e kam bështet duke sill dhurata për këta fëmijë që janë të shtrirë, po të njëjtën kohë ka mbështet edhe Klubin Alpin Prishtina me pajisje, sepse për më realizu këtë aktivitet, duen shumë pajisje litarë dhe gjërat sigurisë, dhe i ka ndihmu edhe kë organizatës Care for Kosovo Kids duke dhe një donacion që ata me pas mundësi me i ble ato barna që ata i sigurojnë ko mas kohë për fëmijë që janë të shtrirë aty. Mirë, çfarë dhurata do i dorëzoni? Atëherë për fëmijë që janë të shtrirë, sepse konsiderohet që janë rreth 150 fëmijë të shtrirë në pediatri, sepse ne kur udhurojmë dhurata, nuk ju japim vetëm fëmijëve që janë hemato-onkologji, për gjithë fëmijëve. Të gjithë fëmijëve zakonisht, të pediatrisë. Po, të dy objekte do t'jeni? Po, të dy objekte. Zakonisht fëmijë që janë të shtrirë aty, janë edhe me familjarë, kanë motër ose vëlla që vjen me nejt me jashtë këtu, kështu që ne i sigurojmë dhuratat për të gjithë. Për të gjithë, po, për të gjithë. Dhe fëmijët e tjerë që janë të shtrirë pediatri.
Aktiviteti është ditën e premte, prej orës 11. Këtë premte? Po, këtë premte. Kështu që janë të ftuara, jeni të ftuara edhe ju. Edhe me thonë që vullnetar të këtij aktiviteti, jeni edhe ju, edhe media që na kanë dhënë hapësirë neve për me spjegu dhe për me promovu këtë aktivitet në mënyrë që sa ma shumë njerëz me qenë të informu. Në këtë mënyrë ne kemi grumbullu vullnetar që sot në ndihmoj me qenë më shumë në aktivitet, në lëshime dhe në shpërndarje duratave, po në kanë ndihmu edhe me mbledh donacione. Na ka ndihmu edhe, për shembull, një donator e kemi pas, një qift amerikan që na ka sjellë të gjitha këto rrobat që ne i veshim të superherojve. Se më me thanë që vitin e parë s'kemi pas mjaftueshëm. Unë për vete i kam marrë rrobat macës, i kam pas në shpreh këto prej besave të mia, edhe ashtu jam lëshu. Mandej s'kemi pas për gjithë kush ulshu një herë, jemi kthyer, i kemi ndru rrobat, ja kemi dhënë tjetrit, por vitin e parë ka qenë kështu. Mandej vitin e kaluam prej Amerikës na kanë dërguar dhe kemi pas rroba mjaftueshëm, si vjet kemi, po mjaftueshëm në Vasilia. Është roli yt. Po si vjet më duket që kam qenë Batwoman. Batwoman me këta sy, aman aman. A mbushen me lota, vrehesh kur hyn brenda. Po them, njeriu kur për mu është shumë e rëndësishme me marrë pjesë këtë aktivitet, sepse ne nuk kemi shumë që lëshohemi, do më thonë që muj me bëllëshimet. Shumë vullnetar që vinë, janë, për shambull, sot kanë mund grumbullu të klubi Abrin Prishtina mi regullu dhuratat, i paketu ato okay. Që duhet, mandej ka të vullnetar që poshtë e mbajnë, i argëtojnë fmit, sepse jo të gjithë fmit janë shtrirë. Si vjetrisia është që ne tu e pa prej vitit kalum, që na kemi pas dorata për fmit ka qenë shtrir, po ka fmit që nuk janë shtrir, por vim veç me marë terapin. Edhe ata kanë qëllu poshtë. Kështu që këtë vit kemi mendu edhe për ata fmi. Edhe ata që nuk janë shtrir, por vim poshtë me po aktivitetin, kemi dorata edhe për ata. Okay. Doratat për fmit që nuk janë shtrir, janë doratat zakonshme gjera ushqimore, por këta që janë shtrir, janë vetëm lodra. Kështu, më thami, kemi pas këshillat prej klinikës pediatris, edhe kështu i kemi bë dhuratat. Dhe të thot për fëmijet që edhe ne i kemi pas radar që janë trajtu dhe kanë shku jashtë vendit për trajtim, këta fëmi i kanë vizita prej lojtarve matë njoftu në të kipeve të botrore, kanë vizita vazhdimisht prej ata që kanë dëshirë. Të ne nisma jeni ju që është një nisma shumë e mirë uroj të jetë shembul edhe për lojtartë, të jetë shembul edhe për këngëtartë, edhe për krejt ata që jenë hutu ndoshta pas punve dhe që kjo do të ishte dhurata ma e mira për ata. Ata jenë fansa, ata jenë fansa të këngëtarve, të figurave që ju do t'jeni të veshur. Për shembull vitin e kaluar ka qenë një fëmijë i shtrirë aty dhe ka pas një batanie me Spider-Man. Do të thonë ka qenë adhurues i Spider-Manit. Edhe kur ka hyrë Kristiane ka qenë njëri prej superherojve veshur me robat Spider-Manit, të thaj është befasu kërë ka po, edhe unë nalë, shikoj, a bon, me të përqof njerë, edhe pas taj, vesh, a bon, për me heqë maskën, ta shoftyrën, kush jeti, kush është fan Spider-Manit. Kështu që historie tila ka mjaft, unë mendoj që superherojt e vërtit janë fmit, janë familjet e tyre, edhe janë mjekt, që luftojnë çdo ditë, që ajo është luftë. Kështu që ne jemi do superherojnë të hirmanizatuar, po superherojnë të vërtit janë ata, edhe unë i bëj thirrje prej këto, kushdo që ka mundësi, do me thonë ju media që jepni hapsiren me diskutu për këtë kategoritë shoqërisë, shumë të ndishme, kushdo që ka mundësi me dhonë, me dhuru, me arktu, ose me dhonë financiarisht, mi ndihmu këta, gjithë farë ndihme është e mirë sa ardhur. As një ndihmë, as dhurat nuk është e vogël. Qarë do ndihme i ndihman Care for Kosovo Kids, ndihmon klinikës pediatris. Normal që bara kryesore e sigurimit të terapisë për këta fëmijë që janë të shtrirë dhe për gjithë pacientët është e institucioneve. Ministria e Shëndetësisë po bën përpjekje maksimale dhe çdo vit buxheti për të siguruar barnat për smundjet e rralla është rrit. Më shumë se gjysma e buxhetit shkon për këtë kategori të pacientëve. Për vitin tjetër është rrit lista esenciale sepse po dalin smundje të reja, po dalin terapi të reja më selektive. Kështu që si vjet është pasur lista esenciale e barnave dhe me 20 barna të reja. Më thamë për vitin tjetër ka me pas edhe më shumë bugjet edhe më shumë barna. Mirë po. Dhe edhe une e kom një lajm të mirë që shteti si vjet do të paguaj gjitha borxhet që ka nga trajtimet jashtë vendit me borxhet e mëdhaja që kemi në Turqi. Dhe viti i ardhshëm do të jetë shumë më i lehtë për ata që duhet më u trajtu jashtë vendit. Dhe një lajm të mirë që mora që u bë publik mbrëm të Jajoga Foundation, që po, Kosovës po i vjen një PET scan, që është shumë i nevojshëm për të rritun,
për skenimin e trupit që është dorë të më bë në Macedoni, në Shqipri, në Turqi, do ta kemi në objektin e ÇKUK-s. Prandaj po them, çdo ndihmë është e mirëseardhur. Jemi tu stabilizuar Benit. Po, jemi tu bë mirë. Po, po them, si vjet vetëm buxheti, gjysma e buxhetit është për këtë kategori të pacientëve, 20 bana 3 kanë listë esenciale. Por po them, ndihma është e mirëseardhur për gjithë kujt. Nëse vjet kemi pas njerëz që kanë dashur me bledhurata, për shkak se shpallja ka qenë me bledhurata tash edhe për fëmijët që njerëz, edhe janë gënjamëruar shumë. Mandej dhuratat i kemi siguruar dhe i kemi thënë kushdo që keni dashur me dhënë me dhurata, që ato ndihma, që ato sasi mjeteve me deri tek fondi Carrefour Kosovo Kids, kështu që kemi donator. Mos të harroj me përmend që Banka Ekonomike është donatori për vitin e tretë që e mbështet klubin Alpin Prishtina. Janë këta çifti nga Amerika që i kanë dhënë këtu kostumet për neve. Është Shpar dhe Meridian që i kanë dhënë dhuratat për fëmijët që janë jashtë, dhe ka kështu donator individual, cilët nuk dija kanë dëshirë me o përmendë, emre me që se kam lejen s'po i përmendë. Okej. Mirë, ju e keni përfundu me dhurata. Jeni në regull, s'keni nevoj për dhurata, ma. Kemi siguru gjitha dhuratat për fëmijët që janë të shtrirë dhe për fëmijët që janë të jashtë që kanë më ardhë. Okej, mirë shumë. Gjithsesi për gjitha ta e kemi përmendë edhe ne kur kemi qua dhe sanit edhe dhurata tjera, duhet me pas kujdes për dhuratën ku blihet. Gjithsesi duhet të jetë lodër, për ushqime i kanë të caktuar, nuk është mirë fort me ju që sende që ata i pëlqejnë, po i kanë ndalume prej mjekut. Kështu, ajo pediatri ka për herë nevoj për dhurata, edhe ne në komunikim me stafin a thanë që e ka një zyre, ku në rastet kur ata bëjnë një analizë të vështirë, është mirë mi u premtu një dhurat që kur dalin, nëse bëhen shumë të fort, ta ken një dhurat. Kështu, aty është dera hapun gjdo herë për dhurata të kujdesshme se ku blihen dhe si blihen. Okej, ne kemi një Gjaforeksin që është vigani prej njerëzve që ka ofru një buxhet për çdo rast që ka radar. Kështu ju kësaj herë e keni mbyll, por kurdo herën tjetër të keni një aktivitet të fëmijët atje Arbenita, na tregoni se mundemi mi u bashkangjit për çfarë do nisme që do ta keni. Shumë faleminderit, unë edhe kur vëzë zakonisht e dëgjoj emisionin e juaj dhe e di që në këtë emision ka shumë njerëz të mirë, të cilat kanë ndihmuar shumë kauza dhe shumë thirrje që ju i keni bë për me ndihmuar njerëzve në nevojë, kështu që faleminderit gjithve aty që na kanë mbështetur edhe neve dhe shpiu mbështetjen mirë, domethënë njerëzve të mirë që ju dalin ndihmë aty kur kanë nevojë. Jo, unë duhet me të falenderoj ty dhe gjithë grupin që në mënyrë vullnetare ju ka kujtuar më shumë gëzu këta fëmijë. Ata kanë nevojë çdo ditë, domethënë na unë po shpresoj që ne me këtë aktivitet po i gëzojmë, po shpresoj, po duam të besojmë që ata gëzohen, me ofik pak vëmendjen prej problemeve që i kanë çdo ditë aty në familjeve. Por kjo është aktivitet që zgjat një ditë, ata janë aty çdo ditë, kështu që kushdo që ka mundësi në çfarëdo mënyre me ndihmu këta fëmijë me i gëzu, duhet me bë. Patjetër. Bile këto figurat që i përmenda si sportista ose këngëtar, baza vullnetare, le ta caktoj një ditë vizita atje. Ju jeni mirëseardhur me art, nëse doni ditën kur e kemi në alshimet, mundeni marrë me neve me hyn klinik mishmë ndodhur ata që i keni. S'keni pas kështu ndonjë rrezik duke ulshu, jo? Jo, s'kemi pas asnjëherë, sepse çdo vit pavarësisht që na jemi trajnuar edhe këtë vit para alshimit, kemi bërë javën e kaluar me shqime testuese, kështu që jo, s'kemi pas asnjëherë. Ju hyni për dritare? Ne apo vetëm lëshojnë për dritare i përshëndesni. Se herën e kaluar, herën e parë kur jemi lëshu te dritaret, na kanë pa vetëm ata fëmijë që kanë qenë ato dhoma. Po. Kështu që këtë vitin e kaluar jemi lëshu prej objektit përball, ashtu që krejt fëmijë që kanë qenë shtrirë na kanë pa, mandej dhuratat kemi hyrë për dhoma, jo kemi shpërndar. Okej, sa bukur. Çdo vet po përmirësohemi edhe ne. Shumë mirë, faleminderit Arbenita, ke kënaqësi me të pasur në studio, urim edhe një herë. Edhe faleminderit që po i gëzoni ata fëmijë. Faleminderit edhe juve për ftesën edhe për mundësinë me ndo këto informata. Besoj që përmes valve të juaja, përmes këtij emisioni kanë dëgjuar edhe plot njerëz të vullnetit të mirë, të cilët kanë më bashku neve ose në mënyrë individuale kanë më bë diçka për këta fëmijë. Shihemi atje të premten. Je shumë mirëseardhur. Faleminderit.